Nga vëllimi poetik, mos dashuron një poete, të shkruar nga poetja jon e mrekullueshme Ela Azdrava, unë kam shkëputur një poezi me titull Malli në azuri në qark. Në rrugën tonë mbuluar nga gjethet, ecim mbi to, me shpirt të përmalluar. S'ndihem vetëm, më fosforin pemët, me ty në sy, zemrën ngarkuar. Asnjë takim për sot s'kishin lënë, por ky mëngjes më solli me vrap këtu, se që më kapi një mal, diçka për të thënë. Të flisja me pemët, me rrugën gjithashtu. Edhe pse eci vetëm mbi arin e rrugës, degët zhvishen ngrohtë të më mbështjellin. Buzën tënde ëmbël janë ndjej buzës, gjethet mbi trup, për qafimin tënd më sjellin. Se di pse fillova hapat për të numëruar, fillova të numëroja gjethet që binin për dhe, se që më kapi pa pritur një mal i pashuar. Ti më del përballë, vjeshta ari në rëshqet mbi ne. Ndoshta dhe ty të tha zemra që isha këtu, ndaj të ndjeja ka qafër edhe pse ishe larg. Apo edhe ti ndjeve malë si unë gjithashtu. Me zgjedhjeve të arta, malli në azuri në qark.